Porti Durrës, gjatë 9 muajve të parë të këtij viti, ka ruajtur të njëjtin vëllim pune sa i përket transportit të udhëtarëve me traget, ndërkohë që transporti i mallrave ka shënuar rritje. Nga të dhënat e ofruara nga autoriteti portuari i Durrësit, ajo që bie në sy është ulja e numrit të lundrimeve gjatë këtyre 9 muajve, që do të thotë se kompanitë e lundrimit kanë operuar me tragete me kapacitet më të madh. Që nga fillimi i këtij viti dhe deri në fund të shtatorit, tragetet janë shfrytzuar nga 631.000 udhëtarë shqiptarë dhe të huaj, një shifër thuajse e njëjtë me 9 muajorin e parë të vitit të shkuar. Ndërkohë mësohet se tragetet kanë transportuar afro 546.000 tonë mallra, nga të cilat 205.000 tonë mallra kanë qenë për eksport. Megjithëse tragetet që kanë prekur portin e Durrësit nga qytetet italiane të Barit, Anconës, Brindisë dhe Triesës, gjatë tyre 9 muajve kanë kryer 106 lundrime më pak, ndonse kanë transportuar thujse të njëjtin numër udhëtarësh dhe një sasi mallrash 2% më të madhe se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Sipas të njëjtave burime nga autoriteti portuali i Durrësit, 351.000 udhëtarë janë nisur me tragete drejt 4 porteve të Italisë, duke shënuar një rritje prej 5% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2014. Ndërkohë numri i udhëtarëve në hyrje ka qenë më i vogël se në dalje. Vetëm 280.000 persona kanë zbritur me traget në Durrës, duke regjistruar një rënje prej 6%. Statistika tregon se numri i udhëtarëve vendas që shfrytëzojnë tragetet ka shënuar një rritje prej 5%, ndërsa është regjistruar një rënje prej 14% udhëtarëve të huaj që zgjedhin këtë lloj shërbimi. Rritje prej 3% ka patur në transportin e kamionëve me tragete. Ndërkohë që vihet re i njëjti numër autoveturash në të dy periudhat nëntëmujore, të këtij viti dhe vitit të kaluar. Gjatë tij nëntëmujori, tragetet kanë transportuar 125.000 autovetura dhe mbi 47.000 kamion dhe trailera.